Shikues të televizionit Dukagjini, jemi rikthyer pas këtij bloku Public Start. Tani më jemi me pjesën e dytë të emisionit Pak pa thënë natën e mirë, jemi me rubrikën Kushkë. Para se ta ftoj çiftin këtu në studio, ju ftoj që ta ndiqni një material që kemi përgatitur për ta dhe rikthehemi menjëherë me çiftin këtu në studio. Kanë 6 vite që e njohin njëri tjetrin, por për ta duket sa një jetë. Ai është fotograf, ndërsa ajo infermiera. Të dashur e shumë simpatik. Respekti për ta është primar. Kalojnë shumë kohë së bashku. Pëlqejnë shumë edhe udhëtimet. Të ftuar sonte në Kushkë, Egzone Jupi dhe Ermonda Maliqi. Pas këti materiali që e ndoqëm, është kua që tiftojmë në studio Egzone Jupi dhe Ermonda Maliqi. Mirë se na erdhët. Përshëndetje. Ermonda, përshëndetje, si je? Përshëndetje. Si ke qenë? Si, mirë. Me disëpër e mirë. Mirë, mirë, mirë Egzone, si, përshëndetje, si je? Rahatoni, ju lutem. Jeni ardhë me energji shumë të mirë edhe po besoj që ashtu kam rrjedhë edhe intervisa jonë, bashkaresht. Pa tjetër. Ermonda, mirë, me shëndet mirë, gjithçka mirë, si po shkon jeta, po lodhesh? Jo, mirë, super. Okej. Okay. Jeta si krejt. Si krejt. Egzoni, po besoj që nështa ka angazhime pak ma ndoj edhe po lodhet nështa ma shumë. Pa gjumë, kismet. Pa gjumë. Mirë, por i kthemi pak në ku edhe me nga tregu se si jeni njoftu me njoni tjetrin. Pa tjetër. Unë edhe Egzoni jemi njoftu që 6 vite. Po. Po, e kemi pas një pauzë, kemi fol një 2-3 muaj, mas ne kemi pauzu, jemi ka në shok, edhe nuk kemi fol një 3 vjetë. Tani Egzoni e ka bo prap edhe një hap të ntuzë. E pëse s'keni fol? Nuk ka hec, nuk është që u mënu shumë nashtë. Ah, e, kjo tjetër... Onë, mu ma do me... Kjo tjetër arsye, du më thonë. Mu ma do me dhesë me dytën. Apo, me dytën gjithë më dhesë pasaj. Gjithë. Edhe unë jëmë konë mosh ma e rej. Po, sigurisht. Edhe nuk është që jëmë konë shumë e nëzitë për me pas një lidhje serioze. Edhe jemi distancu. Ma ndej, kërë më ka shkru herën e dytë, më ka befasu që më ka thonë të këmë bërgjë diqka, me t'i bo dë fëtë. Për fotografi, du me tërë e pas kesh shfrydzu pak këtë punën e profesionit nështë, ka merën fotografin gjithë ka po. Edhe kër i këmë thonë për qëfar arsye, më ka thonë për ditë lindje, edhe këmë pytë kur e këmë, e ka ditë sak datën. Të përdo para prakesht, e këzën të je paske hi, paske hu e lumëtu, për e mundë, ko gjë a mirë? Që e edhe ku e lumëtu. Okej, mirë. Edhe, masi që e diti datën, është okej. Ja vjetë, do me dhe. Ka diqka, ku ka serios, mirë. Do me do kjo ka qenë, ndoshta kjo e para e takimit, njoftimit, kër ju dy jeni dojt. Po, kamon takimi i parë. A të pëllqyna të foto, po më interesën? Po, shumë. Edhe u konë diçka interesant që unë e kërë këmë pa Egzonin për hirtë parë. Dhe më thonë që atë ditë që kemi dalë me i bo fëtët, isha të e pritë. Edhe u vënu pak edhe për më shkru në dhe 2 minuta tha jam atë. Edhe unë ashtu të u nërvëzu që me pritë në takim të parë, e qyshë. E sa u vënove? 20, pa. 20 minuta në takim të parë? Shkunda minuta, shkunda. Tani kërë më tha herën e dytë, tha për 1 minutë jam atë, në mërë dërin 60 sekunda. Kjo halo që është të... Një kona të jetë peta të anijes që pushta morën, të jetë. Të ardhë shpejt. Okej. Edhe kërë e këmë po prej largët, këmë thonë i shala është që kë. Se të më thonë të ka pëlqy, për shtypja jo të e partë, të më thonë ka qenë gjithë shkanë regullësaj për këtë Egzonit. Po, Egzoni kishë mësu në ashtë adhe pikën të më dëpt që une jëmë rritë me një familje, me një babë që gjithë mund ka vesh këmisha u konë zëtni. Edhe mas ne i kjo e kishë vesh një këmisha dhe një setër të bukur. Po. Edhe kur e pash herën e parë, thash, wow, shala është qaj që është të orë që të të one. Se kjo do me thonë ka me qenë edhe fati e më dështa. Po. Po, a ka qenë njëta edhe për Egzonin? Unë qëtë me... Kure këtë e ku Ermondën do me thonë, a për shtypja para ka qenë që është të që është ti e ke mendu në dështa?
Në mendjen tonë të egzon? Në 4 minutë që i këm po, e këm morë guzimin, mas përvarit, e këm morë guzimin me full. Një Instagram, e këm ka ura një të notës. Kje e pushtoj një foto edhe, e sa mini soktemin edhe, ma bërë në tha, jo bërë në tha që kjo femë për më pëzim, për s'po di që s'mi aftë për e, s'po këm guzim. A i sugëm edhe ke që punoj me të, dhe ke skrujti, mërë guzim, hapë, bën e hopën e parën e, e menej, sa ne menej në të një. I shkrua, thas, këmë bës, ka, ta në kja, ma këthemi në herë. Mas përë e këmë bërë follow. E këmë grafurën, që atë? Mas përë e këmë follow, ma këthemi në herë, sekund. Me një herë? Me në sekund. Po e një fësha, one. Po, e këmë bërë dhe qatë. Pa ka shumë një fësha, edhe mas një kure po është është okej, që kë uri këthy prap, diçka ko këtë, diçka që për e tërhek, edhe fillu me full prap. Ta një la me 27-ën, këna lomë më taku. Po. Edhe unë e thashë ku më vesë buka. Okej, me këmisë dhe besetër dhe me thashë. Zigonë që më shku me hidhonër. Edhe shku e po, së tamë 8 minutë, 8 ditë që e këmë po, e më konë tjetë e këzënë. Që urtë 20... Ka ndryshu gjithë shka. Gjithë shka ka ndryshu. Okej. Dhe më thonë një më konë atë ndjenja të të dëtë që e këna po një një tjetërin që jemi për një një tjetërin edhe gjithë shka ka ndryshu. Gjithë shka, dhe me thonë, ka morë kohje tjetër me atë takim. Po, mu po më interesën edhe si ka qenë do shta takimi parë me familjarët. Me familjarët e njëri tjetër. Dhe me thonë, sa ka qenë si kleqme, si ka ndodhë gjithë shka? Na këna posë, me edhe që i na njëftu, këna posë, mas gjas mu e mu njëftu. Po, me po familjarë është lidhë. Unë e stua tëre mas... Mas një vjetë e stua. Po të më thëmë pa i tregu familjarë, e jena të folë. Një vjetë të më thëmë keni vazhdu me qenë bashkë. Tinza, kështë. Egzumin të takimin e parë. Sa ka qenë pështirë që i kemë puna tinza me dojtë. Për mu shumë. Unë e kom lëshu që edhe gjithë mund i thëjshë a babi të pëdalë me të. Edhe një ditë babi i kështë tonë onë në stemë, ja kështë ndru e emrin shfuqë stemë, ja kështë bosi djallë. Edhe i kështë edhe nona jam i kështo një zdi ku zhë vada musë më ka thonë se. Nona e por e ka ditë. Nona e ka ditë, po normal e ka ditë pak para babit, jo shumë, se nona jam gjithë mundë më thëtë, musë më kalëzë senet që mi majtë tinë za se suni majtë sekretët, së më i pa i kalëzë babit, edhe si këmë kalëzë dhere ka fundi, kërë i këmë kalëzë babit për mu konë shumë e shtirë edhe është interesant kërë t'ju kalëzëj njerëzve, se babi u konë ullë me një qësh salonit edhe unë në qëshin tjetër të dera. Që nëse ndodhë diqka, me pasë oma nga derën me ikë. Po, qëka të shkëjke në përmene, Ermond? Që më në vetëm babi në ato momente? Tash, une i kisha 20 vjetë edhe e kisha fakultetin halo. Edhe e disha që me njëherë babi ka me më thonë ti dush me kry njëherë fakultetin mas ne me menu për me gjithë dikën. Edhe shumë sen e ku menu, po në fakt e ku më kalu te për letë. Po, do me thonë e mirë priti lojme. Po, shumë. E i kam edhe 4 mutra tjera dhe asë një se ka pas ma letë së une. Do me thonë e puna derësve që... Jo, jo, ajo vish me hëtë atë. Si alternativ. Jo, mas ne i shkova se une babit nuk kom guzdu me i thonë kështë direkt. I kom shkru në telefon, prej që tu e qatë në telefon. Edhe i kom thonë, apo dalëm dikom vëqën edhe ti, apo dhe me tregu që të, ishëm edhe mutra e me edhe mami. Edhe tha, tregëm, qka ka lidhje me qka, pushime në deti, pun, edhe i kom thonë asë një onën, edhe më ka thonë, okej, diqka me fakultet, edhe ja kom shkruj mesaj, i kom thonë, e kom gjetë një djallë, po du me t'kallëzu. Edhe në qatë minutë, ja kom shkru telefonin, edhe më kapi ajo panika, ato dridhë. Emocione, du me thonë, high level. Edhe nona e më konë të umarë me një pjën temë diqka dhe veqja ka bo tha, hajde ollë që të se pëtë në mund të amë nga tregu diqka. Okej. Edhe une pas që pëpritë shumë qetë edhe shkova u afrova pak, u lama ofë. Edhe janë njësa mi tregu, mi bo një dëpytje, si krejtë prend, kush është. Sigurisht. Qëfar familje ka. Po, prej nga vjenë, qëfar profesioni ka. Edhe mirë shumë.
Do me thonë, kjo është mirë pritë, shumë mirë prej anës, do me thonë, babit në këtë rast. Një 30 ka pytë për Egzonin, i kanë thonë shumë fjallë të mira. Okej. E kisë vetë asë sukën temë, që punoj me tëmë. I ka gjithë personat e duhur për mi vetë. E kisë vetë atë tritur në sukën temë, ka thonë, thatë djollës, asë kënë diskoteka, apin akoll, asë njërë nuk i përdori. E ka thonë, tëne, qësë mund të pokallu me Egzonin, tëne, ka i ka full sukë, jam ka full fjallë të mira. Edhe të anë që të ka me dosë. Po si ka qenë është atakimi i mundës me prenderit e Egzonit? Krejt rasisht jenë ataku me babën e Egzonit, këm dalë me Egzonin edhe ishë këtë rashi edhe që shkena nga femrat kompleksa, krejt flok të ashtë. Se të feni rata e mandi pishiu, diska këtë këtë, po. Edhe nuk isha e vesht për me dalë me vjerën mu taku. Edhe Egzonit tha, po më shkru më babi, po më thëtë ku je, tha shukë i kalzaj. Ishëm shumë ofër edhe i ka thonë kjo jëmë të pi kafe me nusën, a i ka thonë a veç të edosh me pi kafe me nusën, pse unë e jo. Të në që të shku? Edhe veç më ka thonë a përshkojna, hajtë se përshkojna. Oke, do të që shtu pas ka vjetë. Edhe vjerën e kam shumë si dëstë. Po. Shumë kam raport të mirë me të, edhe me vjerën, me të dytë kam shumë raport të mirë. Mu personalisht më kanë mirë pritë te për mirë. I kam si kur për e në dytë mi pasë. Po vjerë e ka një raport pak më të mirë me mu, edhe e shpreja shqara. Po kështu, ka qenë, sigurisht, ka qenë edhe e si kleshme që ajo nështë atakimi parë, plus edhe ato emocionet, sigurisht, e nuk ndihësh komatë dhe rehatë. Po, ajo është qa që njëri i mirë edhe pozitiv që më ka bo më një sikur me dalë me pikafe, me shoqe ose me shokë, edhe jëmë një shumë shlirë, nuk kom pas në ajfarë kompleksi. Ma shumë këm pas komplekse kërë jemi taku tani me krejt familjën e Egzonit. Se sa do me thonë me prenderit? Po me nanën edhe me vlaun e Egzonit. Dëqysh më ka dokë që tash jem bo këta krejton e veç vetë. Kuntë. Mirë, po për qëfar realisht krijoni mas shpeshti debate, si qift? Që s'ma qelë telefonin. Do me thonë Egzonit e ka gjithë më këta që nuk e hapë telefonin. Edhe po besoj që ka një arsye shumë të fortë. Sepse po e dim që profesioni i kamermanit është shumë i vështirë. Sigur për shambull edhe kamermanat që ta ne i kemi edhe këtu në studio, po besoj që edhe këta, a keni të rritë me u përgjigjë në telefona, jo? Ka një herë. Fonë me, fali me. Jo, nuk keni të rritë, jo. Kështu që sigurisht që është pak e vështirë. Po po e kuptaj, po e zune e në kohë dhe jashtë orarit punës që nuk ta qilë. Këtë ankesë se kam veqërën, e kam me krejt, po. Nuk është një gujtë asë në telefon. Nuk është nërvëzona ata një shumë, se e di që se ka personale veç me mu. Unë telefonin e mësej ato, asë me zikëru, asë se anë hitë, asë më smëni. Do më thonë zero, po. Snijet, sa. Snijet hitë, sa di, në tani e lau telefonin. E harran gjithkon. Edhe tani ma për ne, vëdhe, naj foto ose naj video, tani delë për nëme. E pas këtë letë, do me thëmë monda të saj për këtë telefonit edhe kontrolimit të telefonit, kështu për e dhe të lasin temë. Jo shumë mirë, e ka që të mirë që nuk më shkruun shumë, ku do që shkaj nuk e kam ashtu pengesë, si dikush që i shkruin në nëstop njëni tjetërit ose diçka, jo, e këzoni së ka që atë sanë. Po cili jeni ma gjelos në raport me ju të dy? Që përgjigjët e këzoni? Ma gjelat, vëllohet. E këzoni? E këzoni po se po, po... E në qëfar rrasë e këzoni dhe pëse? Pëse tjena? Së më kërë, na e kërë, na e rrasë, kjo pëse, adin më tërëmë pëse lëzisë, po... Jo, ashtë jo, s'kena asë probleme. Na e herë, na e sanë, në të vogël. Kjo ka TikTok, anë, në postëm video TikTok, adin edhe, kusinoj në ideal, e hi kej, kumen, se TikTok i këtë bërë një video veljar, i shkojnë sumit, sa, vëllim? Normal. Po, në postë e një kja, ose disë një, ose kom follow, edhe i këshyri. A të ndohë me a hek në shta krejt prej followersave kështu? Po, ashtu prej followersave, po unë nuk është që ja u këthej me shkojve. Po. Ta shata më bojnë follow mu edhe unë normalje këm qila TikTok në shta për me dhejzë dhe i herë. Edhe unë postoj ma shumë edhe me Egzonin, vetë nuk është që postoj. Ja, sa bëjmë pas, na.
ma shumë postoj me këtën edhe du me dhejës bashk, po, jo veqëne. O bëndaj, po, po më interesën edhe diska tjetër, a ko realisht përfitime prej TikTok? Jo, une nuk e di, da. Halos të këmë dhejës ashtë. Që me shku të rizja të statë, po du jo, që me jo. Fitu, a? Okay. Jo, veç një video, edhe izë dhe ajo su konë që jena duka së njone, u konë një trend, diçka i TikTokot, okay. Qka do që deli rejo në e bëj edhe. Edhe, po, sa është e këtu një përfshirë, do me thonë, në këto video që ti i poston i lanëzën në TikTok? 90% po. Po. Pas i postej me Egzonin, gjosht të më vetë. Në stovim. Mi hinë hatër. Mirë. Cile në shta ka qenë sakrifica ma e madhe që keni bu, dheri më tani për njëri tjetërin? Ka shumë. Dhe që një sen që e këmë lërsu shumë të Egzonin është kërë une e këmë bo një operacion. Edhe këm nejtë 4 ditë në spital, edhe Egzoni u kohën 4 ditë që aty me mu non-stop, s'ka flejtë korë. 24 do me thone ke pas ofër vetës. S'ka shku korë në shpe, se dia ka hongër, a ka pia. Do me thone u kohën gjithmonë që aty, edhe u kohën shumë i qetë me mu. Ka një herë e kur të nërvëzohet një herë, i thëmë veç me shku në spital, me u botë i mirë. U konë shumë, shumë diçka që më galion për shtypje edhe atëherë si mi konë të fejumë, dhe me thonë veç saj patëm bo lidhjen pak zyrtare, edhe e këzoni në nësë të po konë atë, kur pa unë do prej me je. Edhe mjek, ku ke zlim në autë, në nëse, ja, mjek, ju ka bëshë presja. Ja bëshë presja, këtu se ka dhim, këtë ke për nëmë dhe nëmë ka terapi, thë se jep edhe një terapi, dhim, së duhet të të ndonë që të susë, dhe me thonë. Ku kishë dhim, përmbet që të su, sigurisht. Dhe duhet keme nejtë avu në stop, edhe... Në gjithmonë u konë atë, sari këmë qelë sytë e këzoni u konë që të të krytë, sa onë në tjetër, gjithë atë. Po, nështëta periuda ma e veçant e lidhjes cilin e këshit të cilësu, do me thonë të kaluarën, fillimin do shta, të mesit, apo këto që ku e jetoni tani? Konë të jala fjesës. Po, ajo konë. Momentë shumë i mirë. Po, veç shumë stres. Kena pas shumë stres. Fustoni jo këbo 2 ditë ma herët. Edhe kemi pas shumë stres për gjithë shka, qysh ka me jetë, qysh... Dere në qatë ditë. Qatë ditë nësë këmë posë kërë farë stresi, dinë në momentin që kena hi mrena, kërë kemi hi mrena i këmë thonë e këzonit nëse të ashtërëngoj shumë dorën, mësu nalë kërkon veç hëtë. Edhe... Për paramentoj dorën e këzonit, farë gjendje ka mujtë veqena dhe. Të ajtë. Shtërëngoj. Prej shtërëngimit. Së në silë gë momin dilin. Jo, për ndryshe e këzonit e ka kallë në e. A po, pas ka qenë disponim, do të thonë maksimal. Po, po, e ka kallë atë i krej. A ka valzu edhe me ty, a vetëm me shukë, sepse zakonisht ndodhë që vetëm me shukë e harron krejtnusën, do më thonë. Ku paralemru pak para kone. Je mënu më kete, që s'nisë, se frasisi ka pak, vëtën, se mund dhe jetë të kuna e otri, pili ka pak, ati me dollë. Po, ka ndodhë që jemi ndo pak, une këmë vazhdu me motrat e mija, me familjen ta, me këzuni ka vazhdu me familjen e vetë, me shukët. Krejt e kam pas ka një pjesë të ndome. Po, sa i përket profesionit, sa ka ndiku në shtati një tjetërit profesioni i Egzonit në këtë rast? Të e unë e jona i sen, për ndryshem më kam venan shumë. Nuk kam nevoj me gjithë fotograf tjetër, e kam fotografim, ku dhe që shkojna, unë e kam e vete. Në shkaj Zvice. Në pushime, i kam film. U kam Zvice, para një mujë. Po, se kam pas me vete. Edhe një që se sajnë e banë kome... Po të më ngënë fotografën e vejtë. E kam vrejtë dhe me thonë njerëzit që së është e këzoni me mu, se fatët të ishin kualitet tjetër. Normal. Edhe një shoqë që është në Gjermonië dhe tha, po vrejtë është që se ki fotografin me vejtë. Se këto foto që i ke po dhe me thonë nuk kanë gjendë shumë të mira. Si janë më aparatë që e këzoni. Mirë. Une i kom disa pytje ta, që jënë pak pikante, për nështë a ju edhe qasë shumë, është a e një shie në kuadrë të rubrikës Kushka. Për gjithë përgjigjet të sakt, keni me dhonë një përqafim ose një putje me zveti. Në të kontër të një, ju e diri pasaj qysh keni me menagju përgjigjet ju të sakta. Kështu që po filloj me Egzonin, pytjet për Egzonin që kanë të bëjnë, do me thonë, me mundën. Pika më e dobët e mundës. Të sponzonë shumë parë, që ke ka pikën ato, me parë, sot do parë, këllet, kja një ditë, shkaj,
Milionaru jam Gjejvanit. Po, po, si shumë i ca prej fanë. Kus ke qenë në TikTok, kërë i bëjë në gormë të avet, qëli si... Ani... Mirë! Së përshkujmë të anin. Po pika më e fort? Ko karakterin e ko... Ko karakterin e fort. Shumë fort, me thonë. Me ja fejga herë heqë, me do fjallë, me do... Jeti do më thonë ajë qëllë shumë pe, po i bjenë në këtë rast. Ka herë shoj pe. Po, rol. Rol. Ka herë të thomë në rjo. Për dosane të mira. A është përgjizje sakt? Po, po. E sakt, super e sakt, mirë. Marka e preferuar e veshjeve të mondës. Po, po, po. Zbesej që e dënë qëta. Nuk e dënë. Jo. Ani e ka të pasakt të bjenë. Se kom shumë. Po. Që sështë që e marrë vëqë një markë. E sështë që mundët me ditë. Mundët me ditë, mirë. E hekem këta si pyqje pra, masi veç nuk... Se ka një herë asë nuk i kalëzaj. Shumë i të nërosëve kështu. Mirë. Shkur të mishë. E meta ma e ma dhe mundës. Meta? Meta... Qa jo me hargjumë është? Me në elitë. A, me një elitë. Me një elitë. Okej, që për i pjanë do të... Se ka zërëve në mjë tipë. Unë jam pak ma... Tash, unë e mununa gjithë mund me konë shumë zamër mirë me krejt njerëzit edhe këmë thëtë shumë dëbojnë njerëzit. Ta fshinë të runin t'i me njëherë. Edhe ju gjithë mund t'a këthejmë me t'jetën monetë, kështë që... Po, mirë e ko, ama unë e prapë vazhdej me qatë zamërën e mirë. Sko lidhje. Mirë, të me thonë, është përgjigje super e saktë. Ushqime që monda e pregadit mësë mirë ti. Qëtu ki sa dush tane? Kjo sa dush ka. Se kusketi këta... Do të rrështë guzhinjere shumë e mirë. Kusketi familja mundës, eksa mi bën kjo që i kamën qef. Qka dhe që ka qef e këzunit që ma përmenë, në gjithë mundët me bu. Do më thonë jo në krejtë ushqimet, nuk po e përmenë vesh një, sepse ka shumë. Ka plat, ka pite, ka pull... Sa munat e zunit i dënë të i për shumë. Okej. Edhe të shumë në mununa gjithë mundë. I ndo ambelsira që i dënë i këzoni gjithë që shtë të të i bostanët që i dënë. Edhe kjo është përgjigje super sakt. Edhe pytje tjetër është a e ke kontroluar ndo njëherë telefonin e partnerës mundës. E jo, shka ndodhë kërë, njëherë i në konë në shkëpë. Njëherë, dë storja dhe i këmë njëftu. Telefonia më me pa batari, ja më e thosama të rjedhë në TikTok. Edhe që aty pak ndoshta ndo një komendë ose diçka e tilë që... Ja, e në blog. Mirë, këto ishin pytjet e gzëm për ty, tash përshkojme pytjet për mundën. Këtove që thamë, ajre, që ka pas vesh partnerin takimin e parë, se këto e ditë... Këmishën e bardhë. Këmishën e bardhë që shtë. Super e sakt. So aparata fotografik i ka e gzoni? I ka pas, a i ka që tash? I ka, dëmë thonë prej që jeni ju dy bashk. Okej, tre. Ashtë e sakt, e këzën? Okej, konfirmojë me një përqafim që tash se do me thone ka qëllu, se ka harru. So ka qenë paga e parë e këzënit? Me shifra. E këzënit, në sezon fitan shumë mirë, ma sezonës... E të parën, pagën e parë, të thëtë? Po gjithë mund këj ka punu me fotografë, bësej që... Më punu për 2013 më punu një sezona. Okej. Dhe në të në... Gjithmon u pagu mirë. Gjithmon u pagu mirë. Okej. Përgjigje dhe kërë sakta dhe këto. Qifi jam është me pas një 5-6.000 në shala. Si djetë asë njerë, mund. Në mund. Nuk i djetë. Një figurë publike që egzoni nuk e duron as pak. S'kona një, ka njerë do debate politike i këshyrë, kona i përsan që... Pa ka dikon të bëthun që nuk e duron dhe thjesht e shprej këto... Kur është në televizor që... Jo. Këta varë... E ka një figurë, për... Nështë të si shkonë mirë mja për mene apërë. Si punojnë dëtë. Si punojnë dëtë me një venë. Ani nuk për një shpra me për mene, se më ndëj krizë raporti. A është e sakt që për mene ajë. Për dënë ka për mene ajë. E sakt, për qafër, pra ma se për dënë. Shumë mirë për kënë fjolla. Mirë. Gjeja e fundit që bën e gëzoni para se për shku Më më thonë atën e mirë, edhe më më thonë që më dënë shumë, ka njëherë harranë, po... Unë ja kujtoj edhe, kur të më thotë atën e mirë, edhe, gjithë mund është. Do më thonë që kjo është, qka e bënë gjithë dënatë. Sa vetura, pyte e fundit, ka ndërruar, do më thonë, egzoni dhere më tashë? Jo shumë. Personale, dy. Kështë me familje, nuk e di saktë.
Okej, okay, do më thëmë prej që jeni ju dy bashkë, jenë dy vetura këtë. Mirë. Keni qenë super cakt, ndoshta vetëm të ajo përgjigja që nuk e dosh me u përgjigj, po edhe e gëzoni të jetin kështu që... Po e diti, përkone kam po e diti, po po. Realisht keni qenë të dy të cakt. Mirë, shkojmë me njëherë me kush nga ne është në kuadrë të kushka edhe kjo. Por që do t'jene të ajë murin darës aty edhe okay. Pytjet do t'bëhen për njëri tjetër me pas se qysh po përgjigjni për mes ngritjes së këpucve. Nëse është do me thonë përgjigja për gruan, atër ngritet këpuca e gruas. Nëse është për burrin, ngritet këpuca e burrave. Po besoj që është e sakt, e ke qartë, apo jo. Okej, okay, a jena gati? Monda me gëzonin, veç jënë pozicionu edhe jënë ullë të karikat e tyre këtu mu në mesin e kësi muri, do me thonë, ndarës, edhe jemi gati për sfidën e radhës, ku i kemi edhe disa pytje të tjera. Dhe shuim se sa jeni të sakt në përgjigje. E gëzona e gati? Gati. Edhe po besoj për anë dëgjën shumë mirë. Perfekt, pucat i keni ndorë. Pytja parë, kush është më romantik? Mirë, kush është më qesharak? Okej. Kush është më durimtar? Kush ka durim më shumë? Monda apo Egzoni? Kush gatuan më mirë këto si përgjigje po e di vetë? Po. Kush ka thënë të duaj i pari? Kush vonohet më shumë për të bërë gati në mëngjes? Si gjithmonë. Kush është më kokëfort? Okej. Okay. Edhe kush ankohet më shumë kur është me grep? Gjohë që edhe këtë përgjigje, po besoj që e di, se shumica i thonë kështu, dhe me thonë, që është mashkull i burriaj që... Vesh në katër përgjigje keni qenë sakt, po leni këpucet aty dhe bashkohoni këtu në studio me mua. Sepse diçka këtu nuk është në rregull e gëzën. Tash keni më dhon mund sharime pse qysh tek. Do më thon kush është më kokëfort? Këtu Egzoni. Egzoni po Monda tha Egzoni, Egzoni tha dët. Tash cili është apo më tregoni? Egzoni tha pashëm. Ka ku Karone, nuk sej pe, ke thon pe. Okay. Ne kena kështu merr jep. Mirë. Edhe te kjo pjesa e durimit, po, kush është më durimtar? Edhe këtu... Une. Do thënë këzona, Monda tha që une. Pa, unë jam më durim. Edhe ti të është. Edhe këtu është më durim. Mirë, do me thonë, këtu ishin edhe pytjet, po besoj që keni kalu mirë, nuk ishin ndoshta shumë me spes, si që i kemi një prit, po shpresoj që do të shihemi edhe në epizodit e radhës, ku do të fillojmë ndoshta pastaj prej shtatorit e tutja. Faleminderit shumë Egzon, shumë suksese në atë që e bën. Faleminderit Monda dhe ty për gjithë këtë energji edhe këtë pozitivitet. Kështu që neve do të shihemi me kismet. Faleminderit shumë që ishit pjesë e jona. Faleminderit edhe gjithë shikuesve të televizionit Duka Gjini, kaq që kishim sa i përket këtij epizodi të pak pa thënë natën e mirë. Unë ju lë ta kem në edicionin e radhës e deri atëherë mos harroni të vazhdoni të qëndroni me programet tona. Mirëmbëçet.